مجموعه من المقاولات كده ما شاء الله. التشكيك هو تفاصيل معلومات الاختيارين تكفيك فونكسيون مان يلبوز الشطور في تاريخ جاي معلومات الفوتيك والسلع نشتون نبسوه ساكنسون نكريوس اكسوي تبسية كنا فريسة بشيكيبي من دون تفرقنا ونيفرس غالاكسية بلانيتا فريسة نقوي نطوف نعايرس نزه غمان شو بيتوين على بيتوين بسريمش دو توني الدوام اللي دي فرانوس دي تستور دي كريوس اكسر يستيبتا تغير فلان دي كريكول تجل كريكول تجل بورتاشون شكا كان يتكوه بارا كاكيس اذا فاستاية تشتيك وده يمبان فونسيون Përveç njëri, përveç njërim që me eksperiment të vetë ka buve që punohet me të buve me të vetën e dhe atyre ma që janë vjetin ku jeton për në rrëtë që të nëmë funksionon në regull. Dhe për këtë në shkyrë ne e pratojmë për zëtë tonin Allah në kusit qërë. Erën e në të njëtë asë këtë një, ajna ka shpallosë për në të libra dhe shajta. Ata në qajnë të të ju mundohë në duhet të të shumë, është Allah, ehri ti, i veçan, nërmaj të falë ehra të tje. E që sojtë dëshmijë, e që sojtë dëshmijë, e që sojtë dëshmijë, dëshmijë jonë dhe dëshmijë jonë të Muhammed e Nisilamur që të dhe poli punë në ti, që për në dyhë dhe dëshmijë të pejgamberisë, me Kur'anin u përshdove të spave të vilore, Masti masë pa pejgamber, po dhe masë Kur'ani po, s'ka një përshajta. Libët universal, për që në kohët, për që të njështë. Për në lërë të drejtë programit që ka një ujët njëriut, dhe dhe sa tjetë tjetë në këtë bodë. A të ka ku parita që me dore, për njështë, Allah e për të shumë. Në qëndë, jemi duke pojë që të dika të gjumë, për këtë tim, që po të bëjme këngështrimin e Kur'anit në raport me dijen, me djetarë, arsimimin, shkollën, shkendët e ndryshme. Kjo është Zotit në Kur'an, kjo e vetë Zotit në Zotit në Dijon. Vëtimi parë në Kur'an që o vetuë Zotit në Benë edhe në rrëhirë të që e në Benë, lasti. Thonje se nga mërë të me zilam nëse ka nevoj dhe në timë që ka mërë një ndalë një dojim. Jënë të shmi, o dhe pasë të historike, se një dhe historike, të muslimanve që kanë kuptuë drejtë të marinë, jënë të shmi e kërqishme që kjo feje, kjo kuranë, kjo islamë, është që një herë që vëtë njështë i arsimuar rezultat i arsimimit pas të jetë civilizimit dhe vetëbija dhe kultura. Një komunitet, një popull në cilë është një marë që mund, a i normal vetëbija e patullë, nuk e njerë zotin të atuhet, nuk e njerë vetëvejtën të atuhet, nuk e njerë regullat të nga si tërkani në një zotë të atuhet, nuk e njerë manikur të manipulohet të lërë, që të e në vetëvejtë. Pekamere e l'Islam, e ka tonë që të është jetë në ri që jënë në shpozën e shkullinë të shkullinë, dhe pa kuptuë të rejtë. Muhammed e Rishiram e ka tonë, një orë, përkimi të turisë, është nga një që sa 70 vite, në marë nga file dhe pojnë. To që për nga ka vëllarë që kanë detyrë dhe mision të kaktuën, për me orientuën mrashë, njërë të tonë që se për nga, dhe më tonë një orë me ju qatë shkendës. Aso e shkendës që është të vishë për nëmën të zotë e për më gjallë. Oshë me lesme të zotë e të ta 70 vjetë në marë në afilë të gjallë, nuk të në afilë të po. I ka përdu kujdesh, veçanë në ashtimitit, edhe të kërë u bazuar në këto parime,
تسكن ليه مسلمان ما كان شنو اسبانيا اذا كيف كل دول تشخص هو تفرد نبورة يقا يخشو سيميليزيز في فرفرين في تكنولوجي تركيزنا يكان مار بي شكولة مسلمان من اسبانيا شو كتبرنانا لنهارة لكل مسيح مطمالة جير سيكري مبريكني فلان ده شكا يكا فرول حديث المسلمان ده تركيز في قانون جان تفريق روغة مشكو منشون في كل ده الفونية المسلمان إذا كان عديد كان بردور كان يكان مارا في اليوم المسلمان ده نراس كان كاكتوسة شو كاكتوية لما كان سي كان جان كان جان يال نفال سي كان بريد موافقة الإسلام دوار جل جان مصر سنديا سيبات ستاتيستيكا بوتا إسلام أدين ساينس با أدين ساينس بسان من نسكين الجانسين زيرو تيك تي بوشين نغا بروتو فرديني تمام لقراب الإسلام ثم الزوين فتاكسين ندر سبوتا أدين ساينس تاس بوشين ثم بروتو فرديني تمام لك الزوين فرشين فرانسين نسكين تمام زيرو تيك تي دل تاس بوشين ثم غنين بسوت دوتين بسوهات من كتريتين نسدونا مكون مكون سبيلتور فرقارون تيتون فرقارا ونزوشة وفرمان السلمان في الفرش ستارتوني عبدوين تزيرة يركوكي سويتين على الدين مرافا سيا بكت برنامج نبيوك البرنامج سي برنامج شمسلمان تكون براكتكون سباني كذلك فرام نريد أسوان أساس إلي أسوان سندور سيد فران وكان كفو دريد أسوانا إذا نعفو تكفو دريد دين دار دفتش مليان مسلمان سيام كذلك يعني سيد مار ميز بطو تنسيب هيت الفرقارا سيد دفت يرسة نيهيو دفت دار دفتش مليان مسلمان يوتا برقرامي مفار نتعمل فرقتك تسموت دنيا تسمور شوية ميكو لو كنترولوه تشتغل إذا ميكو تسوريا يستخدم ديابلوزا تنفس على الترافي تدوتا كان نيجا سمون ديا تنيجا ترافي دو باتيينا يو ياك فيلا ميكو تشمي فردور بوانا كتكسيونا دونا تيرا ونيون يسايد بتتبينون زي فرنبوها تشين فرنسين ترافي Edhe të pasë përse, normal. Po tjetëri, a i përshë në palitë të të duke se përbohë terapi. Ta në rrë, edhe duke shërdojë, ta pojë të një pashë pojë të pacienti. Por të palitë të shumë e thonë pojë të një, përse një përse taj të të pojë në shërëj, taj të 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 nukë, një përbohë terapi. Po kjo pojë është e pacienti të palitë të nukë. Muslimanë të njënë palitë të nukë, se terapi ashtë e të të cilëgjetohet, të cilëgjet sponë dhe 500 mil për anëmire sponë. I për të cilëa mjekësi, edhe së të cilëa kitën për endim për menet. A dhe rrështi, i për nërështi, i për në kantun, në kimi e tijë të si këtë atë kërështë në tijë, Allah mëslimon, për e të kërështë për menet. Sot, lërë jemi, dhe më kanë sepse, jemi, jemi darkuar të aty në pahime dhe cilat në përësit të programin zotit në arsimim, shkollim, shkem, në tituli të dhe investojnë ma shkote. Në Britanit mave, si ma statistikave, ti të i të libra dhe për 1.000.000 valor, jënë 2.000. Në Gjip, ti të libra dhe për 1.000.000 valor, jënë 17. 2.000 dhe 17. Dhe më thonë, lakër të musliman praktikimi i porosive që porojnë përqyshëm nga fjallë të zhojtë nga prani, në këtë rejtim. Edhe që kjo është ashtyja këse, që musliman dhe mbejt mrapa. Edhe vazhdojnë me mbejt mrapa dhe se nuk i korinjojnë të gabime të jetë zëtë të dukshme të tituna përnit, publikisht, me investu ma shumë në qëmë. Nëse ka nevoj, nëse ka nevoj, me stil në funksion
që orë në pejga me e gjerë shumë të avonë për kërë të një rëndimë. Nëse në skete, universitetë të janë të nëzula, të jetë akibu me të për shumë të duhe. Në të në për kërë për lajnë e vetë, që arë të esëm për marë. I shumë të zotë nga të e thonë, në lëshëmë. Që të cilë dhe, që të kuptojnë drejtë porosit që mbërojnë nga programin zotë. E në vetë anti, në vetë anti, në aspektin e shpëtive, të arsimitit. Gjëtërata e treja, vajta e tjerë, me bo programe të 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 kemë të tjerë të tjerë, dhe këllë të obligime të kemë të tajtë një vetorë, në kemë të rejkemë. Që të më tonë nga të në vërshvini, prakti kurani të islamë. Këto ato të kanë të ebonë, të me unë kohë në përbohat të përmiju. Me dhe masë në kiranë, me dhe pahë. Që nga të mbojtë në kartë të barjami në mërëtarë, u bërë të bërë të parë të aksën e këdamë e rapojë e Kur'an të shënë një Kur'an së kërë në Kur'anumë, a u bidarë në shëtëon në rëshimë, bismillah rrahman rrahim, i në të dinë anë rapojë të shënë. Alhamdu lillahi hamdan kathirin wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. تعظيم لنبيه وتكريما لتقام بشان صفيه فقال عز وجل من خاف مكرم وامرات ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في ملك العالمين حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما بارك على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في ملك العالمين حميد مجيد اللهم عليك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون